Ju përshëndesim të gjithëve, mirë se vini në Shqipëria Live, drejt për së drejti, natyrisht në Top Channel, në ekranin e Top Channel, dhe jemi bashkë me Florin si çdo ditë nga hëna në të premte me këtë program dedikuar tërësisht juve. Do ta nisim fakt nga aktualiteti dhe më pas besoj do të kemi tema shumë interesante të tjera për të diskutuar, apo jo? Nuk mund ta linim dot pa e përmendur këtë datë të sotme, jemi në 21 janar, është dita e martë, megjithatë ka 9 vjet që ka kaluar nga dita një nga ngjarjet më të bujshme të demokracisë shqiptare. Në atë kohë, opozita e asaj kohe ngrihet në një protest kundër pozitës dhe mes numrit të madh të protestuesve pati edhe 4 viktima. Një ngjarje që ditën e sotme, në fakt, sapo kanë përfunduar dhe homazhet e këtij në bulevardin Dëshmorët e Kombit, si çdo vit në fakt. Si çdo vit. Megjithatë, ne nuk do ta lëmë kaq në Shqipëria Live, do të kemi familjarët e viktimave për të diskutuar për këtë ngjarje. Ku është deri në këto momente çështja, çfarë ka ndodhur? Sigurisht që paneli do të zgjerohet. Ju e dini që me Shqipëria Live ne zhvendosemi në çdo skaj, do të kemi edhe avokatin që ka përfaqësuar familjet e këtyre viktimave. Por sigurisht edhe dëshmitarët. Nuk do t'i lëmë dëshmitarët sepse kanë qenë ata syri në ato momente. Siç e tha dhe Flori, natyrisht përkujtojmë në këtë 21 janar dhe s'mund ta nisnim ndryshe këtë emision natyrisht, duke kujtuar Hekuran Dedën, Ziverveizin, Fajkmyrtaj dhe Aleks Nikën. 4 dëshmorët që humbën jetën në tragjedinë e 21 janarit të 2011, në ato ngjarje të rëmujshme që përkujtohen çdo vit, por që për fat të keq çdo vit vazhdon apeli i familjarëve të tyre për të kërkuar për drejtësi. Kujtojmë në fakt që ka patur një histori gjyqësore në këto 9 vjet që është zbutur, duhet thënë, që nga shkalla e parë deri në atë të fundit. Dhe 2 personat e vetëm që u akuzuan për këto 4 vrasje ishte ish komandanti i gardës Ndrea Prendi, i cili u shpall fajtor për ngjarjen e 21 janarit dhe më konkretisht për vrasjen e demonstruesit Fajkmyrtaj, ndërsa vartësit i Agim Lupo u shpall fajtor për vrasjen e Ziverveizit. Që të dy u dënuan vetëm me 4 vjet burg, por sot askush nuk është prapa hekurave dhe nuk mban përgjegjësi mbi të gjitha për 2 vrasjet e tjera, për Hekuran Dedën dhe për Aleks Nikën, për cilin vrasja mbetet sot ende kësaj dite pa autor. Kanë kaluar vite, ndoshta me vitet nuk ka ikur pengu i familjarëve, por ne më përpara do donim që të njiheshim me një material për ta rikujtuar edhe një herë ngjarjen, e cila tërhoqi vëmendjen e kujtdo të 21 janarit të 2011-s. Do të ishte një protest kundër korrupsionit, duke bërë që shqiptarët nga të 4 anët e vendit të vinin në bulevardin qendror të kryeqytetit. Por protesta u shndrua në një demonstratë të dhunshme, flak, policë, viktima. Shkaki i protestës ishte korrupsioni, pas skandalit me videon Meta Prifti ku flitej për një koncension. Demonstrata nisi nga sheshi Skënderbej rreth orës 14 për t'u pozicionuar më pas para kryeministrisë. Si pasojë e lëvizjeve të dhunshme dhe humbjes së kontrollit, kjo protestë shënoi 4 të vdekur në mes të bulevardit. Ziverveizi, Hekuran Deda, Fajkmyrtaj dhe Aleks Nikë. Prokuroria aso kohë tha se 2 efektivët e Gardës së Republikës, Ndrea Prendi dhe Agim Lupo, qëlluan njëkohësisht dhe drejt për drejt mbi protestuesit, ndërkohë që ky veprim u pasua me qitje të tjera. Gjykata vlerësoi se vrasjet e Ziverveizit, Fajkmyrtajt dhe Hekuran Dedajt kanë ndodhur nga pakujdesia dhe dënoi ish komandantin e Gardës, Ndrea Prendi me 1 vit burg, si dhe gardistin Agim Lupo me 3 vite. Ajo që nuk është përcaktuar ende është arma nga u qëllua Aleks Nika, sepse plumbi që kishte bërë rikoshet rezultoi mjaft i dëmtuar. Ndërkohë që në fillim të nëntorit të vitit 2018 dosja u rikthye sërish në gjykat. Sa kaq, 4 personat e vrarë në protest janë shpallur dëshmor të atdheut. Sot, 9 vite më pas, drejtësia për 4 viktima nuk është vendosur ende. Jetët e familjarëve kanë marrë një tjetër kthes që pas ngjarjes. E sa kaq, 21 janari do të mbahet në memorien e shqiptarëve si një nga ngjarjet më tragjike që kanë ndodhur në periudhën post-komuniste.
Materiali na njohun në fakt se çfarë ka ndodhur 9 vite më parë, ndërsa do të mund të shohim në këto momente dhe atë çfarë ka ndodhur vetëm pak minuta më parë kur janë kryer homazhet si çdo vit në fakt në bulevardin dëshmor të Kombit. Janë familjarët e viktimave të 21 janarit me përfaqësues të qeverisë, natyrisht, të cilët si çdo vit në këtë datë të shënuar vendosin në fakt i shohim edhe pamjet, siç thash ceremonia ka përfunduar vetëm pak më përpara. Vendosin pikërisht lule në 4 vendet e sakta ku qëndrojnë edhe plakatat që shënojnë pikërisht vendet ku vran Ziver Veizi, Fajk Myrtaj, Ekuran Deda dhe Alex Nika. Ndërkaq na janë bashkuar dhe sapo kanë mbritur pas përfundimit edhe të ceremonisë, kanë mbritur 2 prej familjarëve. Është Ana Veizi e vajza e Ziver Veizit, mirë se erdhe Ana, dhe Renato Myrtaj, djali Fajk Myrtaj. Mirë se keni ardhur. Dhe ndërkaq kemi dhe një lidhje të drejtë për drejtë, besoj pas pak çasësh do të na konfirmoj dhe nga regjia, është edhe avokati i familjeve të viktimave, është Dorian Matlia, që do të mund na shpjegojë, na japi disa detaj për sa i përket çështjes gjyqësore, se ku ndodhet tashmë, le të themi, i gjithë procesi, i cili ka arritur deri vitin e kaluar, duhet thënë, në gjykatën e Strasburgut dhe më pas pati edhe një marrëveshje mes familjarëve dhe qeverisë. Do t'i diskutojmë gjitha në Shqipëria Live. Megjithatë, përshëndetje. Kanë kaluar tashmë 9 vjet. Pesha vazhdon të jetë po aq e rënd? Është zbehur me kalimin e kohës? Edhe më e rënd. Edhe më e rënd? Edhe më e rënd. Ju sapo jeni kthyer nga ceremonia, pati homazhe si çdo vit, pastaj keni patur edhe një takim, mos gaboj, me përfaqësues të qeverisë. Kësaj herë nuk ishte i pranishëm apo jo kryeministri Rama. Ju keni bërë vazhdimisht apel. Kur them ju, e kam fjalën për të gjithë familjarët e 4 prej viktimave të 21 janarit, që kërkoni drejtësi natyrisht, që kërkoni që të vjen para përgjegjësisë dhe para drejtësisë personat që qëlluan kundër të afërmëve tuaj, në konkretisht ndaj baballarëve tuaj. U bë dhe ky apel kësaj here, na tregoni çfarë ndodhi sot te takimi, çfarë ju thanë dhe çfarë thatë, çfarë kërkuat. Si çdo vit, kërkesa jonë është po e njëjta. Pra ne kërkojmë drejtësinë, gjithë familjarët e 21 janarit. Pritja këtë herë u bë pak ndryshe, kryeministri nuk ishte i pranishëm për shkak se ishte në Ukrainë. Po, ndodhet në një vizitë zyrtare në Ukrainë, po. Dhe na pritën të gjithë përfaqësuesit e tjerë të Partisë Socialiste, ministrat, zoti Taulan Balla, sekretari i përgjithshëm, dhe patëm një bisedë me ta. Folëm për ecurin deri tani, folëm për drejtësinë përsëri, domethënë hapat që do rimeren. Kjo është pesha, Ana, e mbas gjithë këtyre viteve, drejtësia? Drejtësia është gjëja që rëndon më shumë. Ti the u bë takimi pak më ndryshe, në ç'kuptim? Ndryshe nga vitet e tjera? Për shkak se nuk ishte i pranishëm kryeministri, në këtë sens e kishe. Me që jemi tek drejtësia, ti ke dhënë dhe intervista edhe vitet e kaluara, dhe mbaj mend mos gabojmë që vjet jo vetëm tik, po dhe familjarë të tjerë, thatë që prisni drejtësi nga institucionet e reja që po krijohen si pjesa e reformës në drejtësi, SPAK, Byroja e Hetimit, Kombëtare e Hetimit. Vazhdoni të keni këtë lloj besueshmërie që këto institucione që tashmë disa prej tyre edhe janë ngritur, do mund të bëjnë drejtësi? Unë personalisht kam shumë besim. Pse? Mos te SPAK, sepse SPAK është gjykon ato që kanë lidhje me politikën. Dhe 21 janari është një çështje që ka të bëjë me politikën. Kështu që besoj që do jetë një ndihmë, do jetë një hap ndoshta më i shpejt për të vënë drejtësia 21 janarit. Është një vrasje ndodhur nga dora e politikës. Renato, të shoh të heshtër. Keti një... Dhe shumë i mërzitur. Pse? Të duke sikur është lënë në arrest? Çdo vit që kalon dhe shpresoja se mos në omazhet e ardhshme do kisha diçka të re, po shoh që kanë kaluar tashmë 9 vite dhe jemi akoma në të njëjtat gjëra. Po e njëjta situatë. Po e njëjta situatë. Gjithsesi, shpresa ime e fundit nuk ka vdekur, se ajo atë do vendos Byroja e Hetimit për mua, në ndjenin time. Le të shpresojmë atë. Ju keni folur gjithmonë që kur ka ndodhur ngjarja, por ne përpiqemi se ky emision edhe çdo sa herë që ne i përkujtojmë 4 dëshmorët e 21 janarit, është një homazh ndaj tyre. Edhe nuk besoj që bëjmë keq të kujtojmë ngjarjen. Natyrisht pa kaluar shumë në detaje. Do doja të falenderoja për atë. Mbani mend për shembull momentin e fundit që të dy me babain, kur i keni parë momentin e fundit kur jeni takuar me ta, përpara se të shkonin në protest? Ana, e mbani mend? Unë kam ditëlindjen në dhjetor, domethënë, edhe hera e fundit që
e takova ishte ditëlindja ime në 10 dhjetor. Më pas do të takoja kur ai të mbaronte homazhin, kur ai të mbaronte protestën. Ti e di që do të shkonte në protesta atë ditë. E mora vesh atë ditë. E morë vesh atë ditë, po. E ka marrë vesh atë ditë nga familjarët e mi, nga halla, xhaxhallar, domethënë që ai ishte në Tiranë dhe do kthehej. Dhe do më takonte edhe mua, domethënë që isha në Fier, për shkak se prindrit kanë qenë të ndarë dhe unë jetoja me mamin në Fier. E kuptoj. Kështu që ju do takoheshit atë ditë. Ne do takoheshim. E kishte lënë që të takoheshit, po. pasi të mbaronte protestën. Madje ai kishte blerë disa gjëra për mua, disa dhurata, kishte. Dhurata që kam përshtypjen ti si more kurrë. Jo. Nuk e marr. Dhe nuk besoj nuk e morë vesh as se çfarë kishte blerë. Po. E kuptoj. Fole në telefon gjatë protestës ose përpara? Nuk kam folur fare atë ditë. Nuk e folur. Vetëm prisje që të mbaronte protesta? Po. Thjesht isha në dieni që ai kishte ardhur në Tiranë dhe do kthehej, do më takonte. Do të takonte ty. Po me tyre në ato? Unë kisha 2 vjetë e gjysmë, kisha marrë. Kishe 2 vjetë e gjysmë? Ke qenë ishe jashtë? Kisha dhe Emilio. Dhe ka... Falë. Jo, të kërkojmë dijes ne, është moment shumë i vështirë natyrisht. Forca në këto momente... Kishe folur me babin gjatë atyre viteve që ishe në emigracion? Flisje? Të kishte treguar atë ditë ose përpara që do shkonte në protest? Jo, nuk e di e fare. Vjen si shandin. Po ta kishe ditur, do ta kishe ndaluar? Do t'i kishe thënë mos shko? Normal që po. Do thot që ti e ke marrë vesh lajmin, besoj, nga mediat? Jo, në fakt ishte i vllaj. Që të njoftoj? Ndjeri i vllaj që më njoftoj. Në fakt, është një tjetër moment ky i vështirë, por ka patur, mos gabojmë, një vendim gjykate që në fakt të mos quhen 4 viktimat e 21 janarit, apo 4 dëshmorët e 21 janarit, por edhe vllai juaj të konsiderohej gjithashtu, le të themi, viktime 21 janarit, duke qenë se gjithë ngjarja ndodhi për shkak të tragjedisë së humbjes babait apo jo. Dhe ashtu është cilësuar. Ashtu është cilësuar me vendim gjykate. Po, për ne ashtu është. Ashtu është cilësuar. Ju erdhët menjëherë pasi ndodhi ngjarja? Atë natë. Atë natë. Në njësë herët kam qenë, s'kam lëvizme. Duk me ditur dhe ndjesin që kishte një vlla ndaj babait, ajo që edhe një arsye që... Vendoset qëndroje. Vendosa të qëndroje, në fund se fitova dhe atë betejë. I mbajnë mend ato muaj, do të thënë, vështirësitë dhe çfarë përjetonte vllai? Kam qëndruar shumë afër. I ke qëndruar shumë afër. Ishte vetëm atë ditë që me thënë me angin pa besi. Sepse nuk më la, mënyra se si komunikuam, nuk më la përshtypje që diçka nuk shkonte mirë. Po thua për ditën që humbi jetën? Po. Nuk ta kishte marrë mendje që mund të ndodhte? Ishte vetëm ajo gjë që nuk më shkonte, që mund të bënte ndonjë akmarrje, ndonjë diçka tjetër e kalojnë në përmendje, e shkojnë në përmendje, por që të bënte atë gjë nuk më shkonte në përmendje. Unë themi që 21 janar ju ka ndryshuar tërësisht jetën, familjeve tuaja? Normal. Ana, ti je shumë e re edhe mos gabojmë ke ëndruar të bësh aktore. Po. Ka qenë ëndra ime edhe ëndra e babit. Edhe e babit? Po. E mbështeste ai gjithmonë? Gjithmonë. Madje ai ma ka futur si gjë, domethënë. Por 21 janari ndryshoi shumë gjëra në jetën time. Dhe nga dëshirë për të bërë një aktore, dëshiroj të bëhem pjesë e drejtësisë. Do të bësh juriste? Po. Avokate, gjyqtare? Vazhdoj shkollën për juriste.
Dhe duhet bëjmë një gjyqtare e sonja, edhe t'jem një krah dhe një mbështetje për personat e cilët nuk kanë dhe e vuajnë, siç po e vuajnë këto 19 vonesën e saj. Një peng që duhet kthehet në forcë, në fakt. Unë e kam thënë gjithmonë që nëse drejtësia nuk vihet derisa unë mbaroj shkollën dhe dal vetë në punë, do përpiqem me shpirt që, domethënë, ta kem unë si çështje dhe ta rihap unë si çështje. Ta rihapësh. Pra të bëhet një rihetim për vrasjet. Po. Gjë në fakt që edhe është kërkuar. Nuk e di nëse regjia... Unë vazhdon të kërkohet. Po, më falë, të kërkëndjes, po. Është një gjë që vazhdon të kërkohet edhe në ndyrët e drejtësisë shqiptare. Kësaj drejtësit për mua e kalbur deri në themel. Ke trokitur Kam Renato? trokitur, kemi pasur, gjatë këtyre vite kemi pasur edhe probleme të tjera, qoftë me njerëzit tanë të afërt, po shoh që ky sistem është tërësisht i kalbur. Dhe do një rifreskim nga themeli. Pra me këtë drejtësi nuk mund të ketë drejtësi për 21 janarin, me këtë drejtësi që kemi sot. Është e pamundur. Ti ndjen një lloj bllokimi? S'po e kuptoj. E kam fjalën, ti ke kuptuar që bllokohet vazhdimi i kësaj Devijojnë gjërat. Devijojnë gjërat. Devijojnë, ëh? Nisen shumë mirë, po devijojnë. Pse? Ka një qëllim nga mbrapa për ta, le të themi, për ta mbuluar? Çështja e 21 janarit është shumë e ndërlikuar, se sa mund të paraqitet, si në televizor, si në intervista, është shumë e ndërlikuar dhe ka shumë, domethënë, procese që duhen ndjekur dhe janë ndjekur. Dhe kjo edhe vështirëson, e bën edhe e shtyn, më kupton, bën rihapja, mbyllet. Mirë, na shpjego se ti do të bëhesh juriste, kështu që na shpjego pse është ndërlikuar. Jemi live në televizion, le të themi që ne nuk e kuptojmë. Na shpjego pse është ndërlikuar sipas teje. Për mendimin tim, është ndërlikuar sepse është një çështje politike në radhë të parë. Dhe të gjitha çështjet politike, jo vetëm 21 janari, po edhe kudo në botë janë shumë të ndërlikuara. Gjë që sjell edhe vonesën e vazhdimësisë së gjyqit ose vënies së drejtësisë. E kuptoj. Plus që në kohën atëherë ishte një vrasje e tillë që nuk e kishte Partia Socialiste pushtetin dhe e mori 2 vjet më pas. 2 vjet më pas shumë fakte mund të jenë fshehur, nuk janë paraqitur. Domethënë është shumë e ndërlikuar, prandaj tash është shumë e ndërlikuar se sa duket, domethënë si gjë që, okay, erdhi Partia Socialiste, le të vëj drejtësinë. Po ka shumë gjëra pas, të cilat edhe ne që jemi familjarë dhe kemi kontakte të vazhdueshme si me gjykatën, si me Partinë Socialiste, nuk i kuptojmë dhe habitemi, domethënë. E kuptoj. Pra për shkak të lidhjeve politike, le të themi që politika është përpjekur deri diku që ta pengojë këtë normale. Të zbardhjen e 21 janarit. Normale. Për mua 21 janari ka 2 autorë. Edhe një herë për ty 21 Do janarit triumfoj. Ka 2 autorë. Ka 2 autorë. ka 2 autor që janë 2 autorë goxha të fuqishëm në Shqipëri, njëri është Sali Berisha dhe njëri është Ilir Meta, të cilët i kanë hedhur gurt aq mirë në këtë çështje sa që kjo çështje për mua rrezik dhe nuk zbardhet. Dhe byroja e timit do ta ketë shumë të vështirë. Mirë, në fakt ne në Shqipëria Live kemi edhe një nga dëshmitarët, miqtë Hekurandetës, në një lidhje të drejtë për drejtë Zoti Hysni Peposhi që do jetë me ne në lidhje të drejtë për drejtë nga Belgjika. Ai ka qenë me Hekuranin atë ditë. Zoti Peposhi, përshëndetje. Përshëndetje dhe juve. Ju keni qenë atë ditë në protestë bashkë me Hekuranin apo jo? Po. Si e mban mend? I mban mend ato momentet përpara se të ndodhte, përpara se ta qellonin Hekuranin dhe a pati një moment që mundet t'i keni thënë vetes ose njëri tjetrit mos shkojmë në këtë protestë? Është pak e vështirë mbas 9 ditësh të kujtohen ato qaste shumë të rënda, 21 janarit, po për mua ekzistojnë sikur të ishin të freskëta fare, sikur të ishin 24 orë para. Dhe kam shumë të vështirë që t'i shkus nga mendja dhe nga kujtesa ime për momentin, po problemi nuk është kujtesa ime, po kujtesa s'ka vlerë kur nuk gjen një rrugë për familjarët, për viktimat, edhe besoj se do jetë shumë e vështirë që familjarët të gjenë të drejtën e tyre si u takon. Çfarë mbani mend ato momente? Ishit pranë Hekuranit momentin që u qellua?
Faktikisht, unë kam qenë me i tavolin gazetarës. Ishna jo vetëm unë dhe Ukraini, po kemi qenë një grup 5-6 personash. Ku në tavolin u plagos dhe gazetari juj, kolegu juj. Fatosim, se Kurani ishte gati se thua i marhum. Kur jam kthyer dhe kam parë, ishte shumë vonë për e Kuranin. Edhe për tjerët, jo vetëm për e Kuranin, po edhe për tjerët ishte një... Po, s'di që të them. Ju kishit bërë plane bashkë me Kuranin, mos gabohem, pasi të përfundonte protesta ose disa ditë më vonë, kishit bërë një plan që do shkonit në Greqi? No, nuk kishin bërë një plan që të shkojshim në Greqi. Na ishim refugjat në shtetin e Greqisë. Ishte koha që mbas protestës, mbas viteve, festimit të vitit, vjeri, festave vjetore, ishim detyruar që të vazhdonim rrugën e migracionit. Po problemet ishin erdhën të gjitha ashtu si nuk e paragjykuam, nuk e paramenduam. Erdhën ndryshe me ndryshe. Nuk e kishit menduar kur që do shkonte deri në atë pikë ajo protestë? Po ta kishna menduar se do shkonte këtë pikë, as ne s'do ishna pjesëtar i protestës. Kush e mendon për shembull që do arrite dita e vdekjes e dy shkon drejt vdekjes? Është problem që është imagjinar, ke parasysh, di çfarë them. E kuptoj. Ju e pat se nga erdhi goditja? Unë nuk kam pa veprimet, unë kam ndjek gjatë gjithë kohës veprimet e ishtë një gardisi që mba vonë i kam mësu dhe emën se kush është. Me gjithë kam qenë një dëshmitar akullër i prokurisë të asaj kohë, me dëshmi, edhe me filmimet duke paraqit gjatë prokurisë, po unë nuk kam pas një besim të plot se prokuria o kishte një trusni, një presion, jashtëzakonisht. Në momentet që kam ndërzu gjitha filmimet, ato janë mundu që edhe filmimet e mia shkatrohen nga telefonin, nga Janat. Nga i moment unë kam kuptu që këtu ka një presion shumë të lartë, zakonisht politik, besoj që ishte individ, po politik, ndërhyrja dhe shkatrimi filmimeve. Pra ju i keni dorëzuar, më fal, ju i keni dorëzuar filmime prokurorisë, filmime që keni bërë ju me celularin tuaj? Filmimet të dorëzume dhe besoj se unë kam pa marrë një përgjigje nga një mik i imi që sot nuk ekziston, fal natyrës vetë si kishte ditë të shkurtë dhe disht, që kanë bërë një ekspertizë në më duket në Amerikë, dhe besoj se ato kanë nxjerrë një 99% mbas filmimeve mia kanë nxjerrë vdekjen e Kuranit, se Kurani ishte një person i pavërtetuar se nga i erdhi vdekja, ose plagosje e gazetarit Fatos Mahmutej. Po. Jo, ta kujtojmë këtë detaj, në fakt, se shumë i rëndësishëm kjo që sapo the, që pati, mos gabojmë 4 vite proces gjyqësor, prokuroria pretendoi që kishte zbardhur vrasjen e Kuran Dedës, u akuzua pikërisht agim lupo, por më pas gjykata e hodhi poshtë. Kështu që vrasja e Kuranit nuk pati zyrtarisht një person të dënuar, ndryshe nga 2 vrasjet e tjera, ndërsa ajo e Lex Nikës nuk pati as autor. Pse i menduat që kishit kaq vlerë xhirimet që kishin bërë? Kishin vlerë se ishin ju e keni parë diçka me syrin tuaj në ato filmime, ndonjë fakt të rëndësishëm? Jo, janë fakte që vërtetojnë më të vërtetë se nga erdhi nga kush erdhi qendër e zjarrit. Janë fakte që rrallë nëse unë nuk jam inspektor krimesh ose një hetues që të vërtetoj ekspertizën e një plumit, drejtimin, të shikoj drejtimin e plumit. Po unë fal 4 viteve që kam bën një shkollë ushtarake, një përgatitje ushtarake dhe e di se një shinjesër, kur ke një shinjesër para dhe ke një veprim armatimi, dihet se viktima do jetë shinjestra. Edhe ne tavolina jonë ishte shinjestre e grupit zjarrit, fatkeqësisht aty ku ishte i depozitum agim lupo. Pra ju jeni bindur që ka qelluar agim lupo? Unë jam jo i bindur, po unë jam 100%, edhe më se i sigurt se 2 persona janë vrarë nga i person, duke janë nisë Hekuran Deta edhe Veizi, që ka qenë në derën e kryeministrisë, rreth 5-6 metrë larg portës kryesore.
Edhe këta e thamë me bindje të plot. Këta e kam thënë dhe prokurori, këta e kam thënë dhe në gjykatën në Moskov gabim 1 vit e gjysmë kur është bë gjyqi dhe kam qenë pishmitar për prokurim. Pavarësisht se aty ka pas shumë ndërhyrje, shumë ndërlikime, ka pas dhe presione shumë të paj si nuk ishë paras, po kisha nda menën për me shku dhe në formë. Me gjithë se pak i plot nga ana mbështetja nuk kisha nga asnjë person, as nga prokuroria, as një familjarët nuk kishin as një trup mbrojtës se avokatë që ishin detyruar në çdo gjykatë që t'i mbronin, sikur me dëshmitarët, sikur vetë familjarët aty, tu ishte një. Pra ju e kuptoj, ju jeni bindur, keni dëshmuar gjithashtu në gjykatë, e megjithatë gjykata e rrëzoi akuzën ndaj Agim Llupos. Megjithatë, nëse bëhet një rihapje e gjykimit edhe e hetimit, ju i keni ende të ruetura këto materiale? I ka. I keni? Edhe i ka, fatkeqësisht disa materiale kam padrëzuar dhe në komisariatin general kur u paraqita në Bruksel. Megjithëse unë erdha nuk erdha për me qëndru këtu në Bruksel, erdha për me ikë thjesht refugjat sa më lart në Anglia. Ne ishte kushtet që s'muna për me ikë, ishte mungesa ekonomike dhe ngela këtu. Po janë të depozitume, janë të ruajtur, besoj se do kenë mundësi t'i përdorni, pra ti dorëzoni sërish nëse do të kërkohen. Vetëm nëse nuk kanë vullnetin për t'i zbulu se këto i kanë gjithë. E kuptoj. Me që jemi këtu të pyetja që bëri Flori, pra nëse do të ketë një rihetim, kemi avokatin Dorian Matlia, avokati i familjeve të 4 viktimave të 21 janarit. Avokat, përshëndetje. Dorian, përshëndetje. Faleminderit për këtë lidhje. Ka patur një marrëveshje, mos gabojmë, vitin e kaluar, një marrëveshje pasi çështja përfundoi në gjykatën e Strasburgut mes qeverisë dhe familjeve të viktimave, apo jo? Po, ka pasur vitin e kaluar dhe ka pasur gjithashtu dhe një vit më herët një vendim tjetër të njëjtës natyrë, dhe kanë qenë 2 çështje të nisura në gjykatën e Strasburgut nga 2 grupe familjarësh. Çështja parë ka qenë ajo vejizit dhe drejta kundër Shqipërisë, kurse çështja tjetër ka qenë myrtaj dhe të tjerët kundër Shqipërisë. Në 2 rastet është bërë një marrëveshje mes qeverisë shqiptare dhe familjarëve të rënëve, të 21 janarit, ku qeveria shqiptare merrte përsipër përveç një dëmshpërblimi, që ishte më tepër për andralët që ata kishin pasur gjatë kësaj kohe për të gjykim, por edhe gjithashtu më rëndësishme ishte premtimi për rihapjen e çështjes. Dhe ky premtim i dytë është ende i pa përmbushur. Sa do e thosha, ndërsa dëmshpërblimi është dhënë, rihapja e hetimit? Dëmshpërblimi është dhënë në rastin tjetër ende jo, por kjo është thjesht është teknikalitete, ai do jepet një moment. Çështja më problematike është fakti a do rihapet dot çështja dhe a do mundet dot shteti shqiptar që të përmbush premtimin që ka dhënë para gjykatës evropiane. Po pse ka mbetur këtu? Pse ka mbetur tek asnjë agjenci shtetërore për të bërë një gjë të tillë? Çfarë pengon ose le të themi a mund të rihapet në këndvështrimin tënd si jurist? Mund të rihapet, ekzistojnë, pra ka fakte, prova të reja që mund ta rihapin këtë çështye, pra nga ana juridike flas. Ekzistojnë gjitha mundësitë për ta rihapur? Nga ana juridike, çështja nuk është se rihapet vetëm thjesht në rastin kur ka themi prova të reja, patjetër është rast klasik. Çështja mund të rihapet dhe kur konsiderohet e parregullt të gjithë procedura që është bërë deri në atë moment. Ankesa që kanë bërë familjarët e dëshmorëve të 21 janarit, ata kanë theksuar dhe shkeljet procedurale që janë bërë në procedurë gjyqësore dhe kjo mjafton për ta rihapur. Ky fakt mund të ndodhë që për shembull ne shpresuam që gjykata evropiane do ta konsideronte këtë dhe me ligjin tonë, sipas ligjit shqiptar, sepse ka një vendim gjykatës evropiane, atëherë çështja duhet rihapur, duhet rishikuar, pra domethënë është një shkak i parashikuar nga ligji. Megjithatë, ne konsideruam edhe marrëveshjen që u bë me qeverinë sepse u miratua nga gjykata. Gjykata nuk është se miraton një marrëveshje të paligjshme. Gjykata evropiane shpret me vendim edhe kur ka marrëveshje. Dhe ky vendim do ishte i mjaftueshëm për mendimin tonë që gjykata shqiptare ta rihapnin. Problemi më i madh i kësaj çështje është kush do ta kërkojë rihapjen. A do ta kërkojnë familjarët? Kush ka të drejta? Familjarët kanë të drejta kërkojnë, apo jo? Familjarët kanë dhe s'kanë të drejtë, sepse ka një problem që ka të bëjë me ligjin kjo. Nuk është problemi i gjykatave tashmë, është problemi i ligjit, i cili njeh shumë pak mundësi procedurale personave që janë të dëmtuar nga një vepër penale që të veprojnë në rastin konkret.
Ne kemi bërë gjithsesi përpjekjen tonë, deri tani gjykata shkallës parë nuk na ka pranuar të logjik, megjithatë ne nuk presim vetëm thjesht nga familjarët që të veprojnë, ata janë, siç e thash, janë të kufizuar në drejtat e tyre. Çështjen mund ta kishte nxitur më tej ose prokurori, po flasim duke filluar që nga prokuroria e përgjithshme, ose avokatura e shtetit, e cila është ajo që ka përfaqësuar Shqipërinë si shtet në gjykatën e Strasburgut. Dhe ajo ka bërë propozimin për ta rihapur çështjen. Për ta rihapur. Kështu që i takon avokaturës. Kjo e dyta, domethënë nuk ka bërë asnjë lloj veprimi, asnjë lloj mase për ta vënë lëvizje procesin. E ka lënë vetëm thjesht dorë familjarëve. Dorian, mbetemi në faktin që familjarët e kanë bërë kërkesën e tyre dhe nuk është rihapur si çështje. Meqë kemi dhe Jo, gjykata e ka rrëzuar të kërkesë, vazhdojmë të jemi në instancat më të larta duke ankimuar këtë. Bëhet fjalë për një provë e cila është bërë me kërkues një nga vëllezërit e të ndjerit e Kurant Deta, i cili ka qenë tek çështja e parë, kurse ke çështja e dytë janë të tjerë aplikantë të cilët mund të provojnë edhe një herë, domethënë të njëjtën gjë, por ne e shohim që problemi më tepër ka të bëjë me sistemin, se sa ka të bëjë me dëshirën se kush do ta rihapë çështën. Është problemi i sistemit. Sistemi nuk e garanton këtë drejt ashtu siç duhet. Po. Megjithatë ju thatë që kjo mund të jetë një kërkesë e kryeprokurores. Dhe me që kemi familjarët këtu, ju e keni bërë një kërkesë ndaj kryeprokurores për ta rihapur këtë si çështje? O sot e diskutuat mundësinë gjatë takimit që patën për rihapjen ose kërkesën tuaj, se ju pavarësisht se mbase nuk e bëni dot nga ana ligjore, po si kërkesë mund t'u ja bëni gjithë përfaqësuesit që keni takuar. Cila ka qenë përgjigjja Ana? Përgjigjja ishte që do të bëhet një rihapje. Pra, keni marrë një premtim që do të ketë një rihapje. Po. Të gjithë çështjes së 21 janarit. Një premtim nga kush, nëse mund na e thoni? Nga qeveria. Nga qeveria. Po, nga përfaqësuesit e qeverisë. Nga prokuroria? Nga prokuroria. Indirekte nga prokuroria, jo, por që nga përfaqësuesi e qeverisë e kemi marrë. Sot është bërë hera, le të themi sot është hera e fundit që keni marrë këtë premtim. Pra, pas përfundimit të omazheve, ju e morët sërish këtë premtim. Megjithatë, ashtu siç në fakt na e shpjegoi edhe Doriani, situata është që jemi përballë faktit, o duhet ta bëni ju këtë kërkesë e cila është rrëzuar nga gjykata, ose në rastin e prokurorisë. Doriana, ka një kërkesë zyrtare ndaj prokurorisë për ta rihapur këtë çështje? Kërkesë zyrtare nuk ka, sepse kërkesa ka, si thua, kërkesa ka pas dhe morë para. E kuptoj. Domethënë jemi në rastin që duhet paraqitet një kërkesë e re sot. Megjithatë, do thoja që paktën domethënë vendimi i gjykatës i fundit nëse do të vazhdojë do lihet në fuqi, ai do specifikojë në mënyrë përfundimtare se si do bëhet, si do jetë rruga që do ndiqet në Shqipëri, por gjithsesi ne kemi një mundësi, kjo do vonoj koha, sigurisht kjo do kërkoj kohë, por kemi një mundësi ta çojmë edhe një herë tjetër çështjen para gjykatës evropiane. Mirë, sepse kjo do vonoj, po pengu vazhdon akoma dhe rritet edhe më shumë për gjithë familjarët. Teknikisht, çështja në qoftë se nuk mbahet premtimi dhe nga një qeveri në rastin siç ka ndodhur konkretisht, atëherë të gjithë aplikantët që kanë qenë në gjykatën e Strasburgut mund të ridrejtohen kësaj gjykate, duke i thënë që qeveria nuk e mbajti premtimin, atëherë do ta zgjidhë gjykata e Strasburgut çështjen. Pra ekziston kjo mundësi, ne thjesht do lëm qeverinë të bëjë ato që duhet bëjë dhe që ne t'ja dalim si thuaç borxhit. Dhe pastaj do bëjmë veprimet tona patjetër. Dakor. Ne do të bëjmë një shkëputje shumë të shkurtër publicitare, do të vazhdojmë të qëndrojmë edhe në pjesën tjetër, jo vetëm me Dorianin që kemi një lidhje drejt për drejt, me Anën dhe Renato natyrisht, sepse pas kësaj që tha natyrisht avokati, dua të dëgjoj mendimin tuaj, sa do ta prisni qeverinë përpara se t'i drejtoheni sërish Strasburgut. Po shkputemi edhe rikthehemi më pas.